Nderuar zoti ministri i mbrojtjes, të nderuar prindër të dëshmorëve dhe të fekenit, nderuar koleg general, oficerë në oficerë, ushtarë, zonjë zotëri. E ndjej veten shumë të nderuar dhe të emocionuar njëkohësisht që më jepet mundësia të flas në ceremoni përkujtimore në nderim të 11 dëshmorëve të paharruar të fekenit që ra në krye detyrës atë ditë të ftohtë shkurti 30 vjet më parë. Fjala ime sot nuk është vetëm një mesazh i shefit shtabit përgjithshëm të forcave të rënotosura, në nderim dhe respekt të thellë për sakrificën dhe jetën e tyre, por dhe një mesazh dhe respekt që unë duhet t'ia përcjell si mik dhe si bashkëmoshatar me ata djemtë që humbën jetën në moshën më të bukur, në kohën kur të gjithë ne kishim filluar të thunim ëndra për të ardhmen tonë. Sot, 3 dekada më vonë, ne të gjithë përulemi me respektin dhe dhimbjen më të thellë për para gjakut, guximit dhe sakrificës së pedagogëve të paharruar Dushan Shametaj, Çlirin Pulaj, Nikolaj Gjbero, si dhe të miqve dhe kolegve tanë student Aleko Gjoni, Besnik Sheu, Bilbil Pashaj, Bujar Ago, Ilir Gramatikoj, Nexhip Copa, Pëllum Rapo dhe Qemalika. Ajo që e lartëson më shumë veprën e tyre, është shumë nga ta dëshmor me ndërgjegje të plot dhe pa u friksuar për jetën e tyre të re, u përballën me forcat e natyrës për të shpëtuar jetën e shokëve tyre. Në këtë ditë përkujtimore, dëshiroj gjithashtu të përshëndes dhe të falenderoj të gjithë ushtarakët që me guximin dhe vetmohimin e treguan ato momente të vështira për të gjithë ne dhani kontribut të jashtëzakonshëm për përballimin e asaj fatkeqësie të madhe. Në staragmitet pikon drit, në mosaikët të kishave në pushtë e barë të dorës, në kshantat tonat të shpinës, yjet së në spresin kurorat.